BE pezullon Turqin, stop integrimit. Parlamenti Europian ka miratuar me një shumicë dërmuese raportin që Bashkimi Europian t'i pezulloj negociatat për antarësi me Turqin. Ligjvënësit të mbështetin me 370 vota për 109 kundër dhe 123 abstenime, ngrirjen zyrtare të procesit. Me gjitha të janë qeverit e BE-s ato që thonë fjallën e fundit për çdo lloj suspendimi. Nguimi në një qeli për 17 muaj resht pa editur se për çfarë akuzohet, kë është realiteti në Turqin e të sotmes. U shpre raportuesia për Turqin në BE Kati Piri. Ajo akuzoj Erdoganin për një gjahë trigash kundër kritikve, duke ju referuar asaj që BE-ja e shesë si shtypje të disidencës, rënim të pavarësisë së gjyqësorit dhe kthim ka autoritarizmit, veprime këto që bien ndesh me vlera demokratike dhe parimet e lirisë së shprehjes së bllokut. Ankara e zyrtare cilsoi votën si të pakuptimt. Zëdhënësi Partisë Turke në pushtet, AKP, Omer Çelik e quajti të pavlefshëm, jo valid dhe të pandershëm.